Çunu, çunu, hajde, hajde, lirje, çunu. Çunu, nali, nali, komë, tranu, nali, komë, hajde ma shpejt, tranu të krejt, hajde ma shpejt, çunu, Basri, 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 kthillo, hajde u bo vokti. Basri, hajde çu. Moj, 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 hajde, hajde. 5, 10, 15, 20, 25, e, ma, e, se, sa, e, se, sa. Dhe nuk jetu lut lastik, po çu pe gjumi po tam. Hajde. O, Gjemal, a ti e, a? Çu, kum ftajt shumë, a? Po qysh s'ke flajt më gjumash, që ka thonë ai maqmi, ai, një i famshëm i Shqipnisë, që fol, ai gjithë, ai thot, gjumi për fëmijët është shumë i mirë, kurse për të rriturit veç i trullav. Hajde. O, Gjemal, që shpo m'doket, si me qyrë në jonit serave, ej. Tru Basri shko loj syt, hajde. Na pi krejt. A, nëntor, nëntor, shka na boni ti. A një unë pa ta gëzu, kur pa t'le ky magar. E, Dhe Basri çu filmo ma shpejt, hajde. Ej, mos ka dalë, mërë. Kush më do? Mos ka dalë, ai po thom. Kush më guxu me dojë, po çfarë dole më i kom nejt të natën këtu si ardhi s'ka pas ku e qe nanën e vet. Po shka me të pyet? Fajte Basri? Shoqnisht, ama mos u idhnoa. Sa, ti be? 5:27. Ti ai normal be, ai budalla hajvana, shka ki? Se s'më qeshe kjo në kohën gjimnas. Po qëta? Jo, po, jo edhe pak po ftoj se 7:59 e kom bo alarmin. Mo bre Basri, mos ma boni qitoj, po hajde kthjellno më shpejt dreqi ungt. Çu liri po tam. Çu liri po tam, çu mos e ta thirri për veklin, çu po pa fshi këtu. Allahin me të qutë komshi shkel, ma po nxin e veshin ai ka. Çu më po tam? Ku është Lulja? Hajde po Lulja. Ha? E pse so Lulja që të ngatë, që të ke? Po që tu ke, po ti tu kërhat si dervish të natën. Edhe ky Ibrahimi ju afroj ke çdo një minut ka një santim. Edhe që. Lule! Ua Lule! A je mrena në ambasadë? Lule, po të më qele derën. Mos më nxas gabim. Unë e qëtash, unë e i mrena. 3, 2, 1, 0.5, 0.2. As një zo, veç edhe një zo ja univa gabzherin ja unë nxirri. Thite dreqit. Që Lule, qele po tam? U, dreqi, hongë, që doni më më tranu shumë ma shpejt. Ibra, Ibra, Emine? Qu Emine? Ibrahim, Ibra, hallo, kthillu. Oj, hajrije, kështu be ujti që ato sora se vjen daja kup që tash. Bre shke të fol, mëre? Po thëm pete baklava me qitë që aty të fakulteti më ti edhe që ata mesh le të shkrijet. O, zoti në tranu, mëre, krejti në tranu, mëre, kthillu, mëre, ej! Ku mire unë që shini bo, jeni bo si kur me hyp në kulm, si me hyp, që shini bo, si me bo, si krim këtu u bo. Qa pjo do këtë vetja, shu si blac më u bo, këtë çfarë ere me ka mërë këtu, ej. Qu, digimon, Ema, hallo, qu, digimon, a mi qelsat, pashku, mi afshit ka një kafe, nuk e la, që shini bo. Cëri qelsat, hajde këtu. I që ani kishe, u pasha familjen, veç unë i që duroj qështu. Zërë, ku beshti dorën? Ndrejt që hongt. Shkëpja që s'ka një kafe, keni mu kthjell, edhe mos mu trullavni. Një bo si në kulm të Skobarit jeni bo. Hajde! Oha, ani se s'ki faj ti, po faj komune që shkoj me flajt shpitem. Ku e Lulja? Qu të thirri Lulën. Lule, qile derën? Kush është? Lule, qile derën se qëtash vinë aplikantat. Lule! Aj që këlloj dhëm njerë dhe prej thojt e kamës tani ta qenë. Ej, Lule, mos baj gare, hajde! Prej që jam tu veshë se sa u lava. Ani dhe edhe ma mirë, hajt, qile derën, Lule. O me bo me të ardha atje kryt në botë tashti. Ani Lule, ani, hajt, se po shkoj, hajt që po shkoj ma mirë të pina i kafe aty. Që e këda. U ka dal Basre se... A? Qka kjo manjak? Tash ti këqyri pllakat e kuhausit, mirë i kanë shtu, po dyqysh më kanë ardhë nalë. Thash, tjera ato i pak kështu. A, qu, liri qu, se lujti edhe ky lujti krejt lujtën. Qu? Dreqi ju hongë që s'lojnë as me flajt rahat as heq. O nëntor! O shka na ki boti neve nëntor, shka na ki boti. Pralla hile se s'lojnë gjinjas. Këqyre Jemine, këqyre pllumat. O, mos më nalëm. O, moj budallic, s'bën me prish gjumin. A din që thojnë me prish gjumin është si me prish një xhami. Sht, Pash zotin, e ky që ma prishi mu gjumin? ani bre hiq mo, ec po shkojmë kafe që me pika një kafe, hajde. Ati, ngom, ngom. Ati, ja u marrim tesh, ati lojna që ashtu le t'i gjejnë aplikantët. A je bre normal, qa keni lu e krejt ambasada kështu? Po qysh mos me lujt 12 minuta gjumi, ka ma e dinte. Hajde, alile, mos. Gjemaj, qu! Ditën e Hajde, parë se u shkum është mos qef, me të kap bre, dilli, hajde, tani mas ne mos e ki gojë. Po, bre. Nëntor, O, Basri, gjoja. nëntor, O, Basri, coftina. nëntor, nëntor, ngo, ngo gjim basri. Ta ku fal, ke punë shka ke, u arru kjo punë, qele derën se tash vinë aplikantët e, një kadet punë e kam. Hajt, shumë zyrën. Ti si nëna jonë, që të shputën? Nëntor, ngoja gjim basri. Që, ngom, besom. Po të premtoj, qelma derën, u shumë, nuk të preki me dorë. Po të premtoj, po të thom, pasha krytë e ta ipit. A, kry që ma ka ta ipi, me met për ta ipin ti me qish robt, më shtish frizë. Po, ani mirë, nëntor. Pasha i drizin, që u knaqe. Prit, të njëta ty pshty. Jo, pra një nëntor, ngom, ngom, qelma zyrën, po të bëj be që s'p- s'të preki me dorë. Pasha, pasha krytë e gijes. Ej, mos e bo be gijen se më ka marrë molli, a morre vesh. Mm, ka marrë malli për gijen, a? Koj me kadet, në Suarek, edhe takojmë gijen, edhe knaqëm. Ej, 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 unë budall si jam, për budall e kiti gimonin, a morre vesh. Nëntor, nëntor, unë jam i gatshëm me ta plotësu dëshirën, çka dush ti unë e bëj për ty. Bima një hamburger. E, a e unë tua? Po e mund tu. A dush me ta reshk bukën? Po. A dush majonez, fafaronat e Eurofootit, dy erona për shtëpisë? Po, komplet. Po, që, mm, hajde meri. Hajde. E jo mut. Që shko bima një hamburger se ti ja dish tuntit. Ani Ti jap, nëntor, 1000 euro ti jap. nëntor, ngo, ngo haqin, ngo haqin, që unë po shkoj në bajq tash, po mshelna në bajq, po msheli vetëm. Hop, po ta thirri një taksi beki, klimën e katër shume, hypën ta dhe hupësh. Jo sa t'jon Xhemali ortak. Si t'hi mrena në taksi, veç mi mshel gjomat edhe hyp shofe shabin e ma bon. Nëntor, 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 ja zvi. Ani nëntor mirë, atëherë pas keme me që tu, kanë marrë hoxhallarët me të nxjerr pa tyt. Unë e pare kom, sa dush pare kom. Veç e thirri kforin ju evakuon krejtve, a morre vesh. Ajtë të shohim. Hala s'dula. Jo për Xhemal s'dul ala. Drejtë që. Pasër e pin shkurti. Është pyetën apo? Se merr. Ua, më shkurtove? a? Po po ta më në kije. Super. E ngam. Basri ti sot dhe ki punën e thjesht. Vin aplikantat, ti e lun renin këtu, ha? Ja merr paret, si të vesin për fotografin biometrik, ti u thu, hajde masanej edhe u kry. Çkaq? O Xhemal s'muj, pse jam pa gjumë, pa gjumë jam. O Basri, qysh pa gjumë, po Basri, po këtë pa gjumë jemi. Ngam ti mu Basri, ngam ti mu. Unë ty ta jepi rrogën tone, edhe rrogën e nëntorit. O shef, ta dhefsha rrogën. Shënë gojë! Fal po. Ti ku po shkojsh? Unë po shkoj, po shkoj po dal po hypin këtë objektin për ballë, po të nxjerr ma nxjerr kënë tem, e shtim plus, ti veç ki për detyrë me ma trem të jashtë. Si të më del jashtë, unë e kip! Nashta besu, s'o nevoja qatë shumë, nashta muj me gjetë një kompromis, po thonë. Kush bre kompromis, nuk bëhet kompromis me kriminal. Veç fi 55 plum lult bollit, rakatak. Basri, ditën e mirë. Ditën e mirë Xhemal, me të mira, nëntora e nive. Po. E pash vetën qaf, dhe tash mu ke dhimë veç mu, tash mo s'ka kush vjen as në vorim. Haxhi Basri, a e lonja e kthejsh? Emër mut. E që s'po dal hiq. O Ibrahim, të ka rozit e syve të këteni të qofa. Jo, se frikën se i kom të gofë. Sa, Që tani fruti ju këfi. Jo, Liri, o qelma, se s'muj as me qenë. Ez bre mos më bo si vojz, kap qene vet. Oh, që që po shvami që Ibrahim, e VIP. Pse? Që që i ke mush portalet me ti të që po 35 vjeqari bëhet synet Prishtinë. Një po. Ishim të rullovë, diçka dhe si pa gjëm, e të mirë. Që, po me të shmendunit me rëba synetije. Ma, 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 Po, shërët ati lecoj komente. Ma që be, o s'ka Xhemal. Hajde, të zëna në një. Nale, Mos bëni ai gore, o ka dalë Xhemal, mos bëj gore, mos më bën nervoz. Mo, mos se s'm ka me cent tjetër veç me të shu Kosovën, me marrë në vizë dikun edhe m'ja thirr. Po dreq që jam që pasha familje, më bo, më ma dhonë dikush një ide, qysh me hi mrena që aty, unë e pare jepi. Që që pare? Pare ajtë më lënë me pare, po që ajtë të fol. Ideja është qysh më mashti dikush mu në dorë në këto kthetra një herë mu. Edhe a di qa pe bujna? Veç pak. Kush të gjenë, kush të nxen, le të ma bjen mu një herë. U kry bre, u kry. Jo, jo, Ibrahim, ku ku të mëre dikush, e, qysh ka pju thëmë? Boni u qelë që ajo derë, aj mas pari në dorë tem ko me hi. Jo, pa e morën e me të cyni. Ja, ja, për patja nukun e tyna i copë Jo, që jo, aty ti ati nuk nuk e e lo ke kur. prek ti mas pari, ajo Ati, mos më ka zoti mu, ati që ma që Ti para unë me e po po thom veç kom ja qitë kujt që tu, edhe kom ja... O, që e kom unë e mire, ngomni, ngomni. Pse s'po janë shojna në zemjen edhe le të plas krejt, le të plas. Kom ja shliru kryt, edhe kom ja gjuhë si të Edhe nuk muna m'ja lshu nxemjen. Ati mos më ka zoti Jo, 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 kjo po thot nxemjen, po çfarë nxemje është çik mas pari, ti po të m'ja lshu nxemjen, kur mas Basria bëj ke se Prishtina ka ftyrën, se e drut e era më e mirë, më e shnesme. Unë çat jol, unë çat jol, si te kopi duhet. Me pa. Jo si te kopi, jo si te kopi, po... Po më ta zgjenu e për zona, po m'ja nu. Mja mush sobën uj, ai pa pakis dhe me në të mytët. Për pata tropit më të zorën me ty që bie nuk e do, veç më së nzohë. Ai është jami edhe u krye. Që të bët kallëzoj. Ja, ja. Ose, ose, i hina bagera asaj pjesë kejt në Xhemajl. E renovojna mas. Po mëre, jo se ta boba ta ka marrue. Kush ka investu mërë aty? Po ti e normal me ku guxon mi hi mëre bagera aty. A ti mos më sa dokumenti, sa sa pasaporti, sa skardioni është aty. Hajde bre sa dokumenti, sa pasaporti. Hajde se ju thojnë aplikanta fqyre se jena konë halla ta na marrën vesh. E po, e po qysh të morën vesh? Apo? A dini qka, që unë e po vesh në mënyrë provokative, edhe ai më ai më kqyr prej birrës të qesit, edhe unë e marr një post që shtu diçka, edhe ai nxehet edhe del jashtë. E, po du me dalë ta ju, ja që maj Ibrahim, që ngëm, ngëm veç që kom qenë që të, edhe mos mos të zgo. Në dur që ai njëri, po të kallzoj, ai jo. Karon men diçka! Mu ja pru pelën, ai ekzistohet. Bravo, bravo, njeri, qëre, jo, ngëm, edhe Ibrahim, edhe po më pëlqen ideja. A bua? Se jo, çka, e morëm pelën, Po. a e don pelën, e do pelën. Po. Edhe tu e shti pelën mrena, jo në Po. Afrikon, atë të shtynë, shtynë veç pak, Po. se kena me pru pelën, Po. se ko me eth njonën. A jo, jo. Po të dhejtë. O, Xhemal, be komën, jetu ma shkel, o, Xhemal. E, pa lebe, po, familje dhe që pa gjërë një. Ate vllaj, shko që s'rrijet që ko dera, hec. Allo? Mirë dita. Ajo, a po thirin Gjafa 50? Ama Mërgimin, ama veç pak. Përshëndetje Mërgim, si je? A jeni mirë? Mirë shumë. Dëgjo Mërgim, unë sapo dërgova një email e, propozim për bashkëpunim. Jam tu dasht me hap një biznis me pajisje teknologjike dhe mendoj se mund të kemi partneritet së bashku në këtë biznis. Mërgim, mendoj se është biznis i mirë dhe ja vlen, apo, apo kupton? E, tani nuk mund të takohemi sepse jam jashtë sepse kam punë biznisore të ndryshme. Po kur vi, takohemi dhe flasim më gjërësisht. Urdhno? A unë e marr fiksin gjithmonë me veti se qashtu e kom punën. Një axhë kemi pak smuti Mërgim, e jom të jemi tu e rujt, e njeri tash s'un po llogarit veç telefon mobil. A po kuptojsh? Po. Qashtu o. Ngo Mërgim, ai kur je milioner, krejt senet i bon edhe fiksin e marrësh me veti. Ti e dish më mirë se unë. U kry. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ditën e mirë. Zoj? Zoj? Mm. Po. Më fal shumë që jam tu ta prish gjumin. Për një me shumë keq po më vjen. Ama Zoj edhe unë 100.000 punë i kam. Po. Ti ke për manikyr a për pedikyr? Urdhno? Për ku po aplikon? Po a të thash bre para se me të marrë gjumit, kallxova për ku? Më fal, po e pas na harru atë pjesë, nuk a, a kthjell më pak? Po shkoj te një shoqe jemja në Vjenë. A, po, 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 qash më kujtohet, ke pas me shku te një shoqe jotja në Vjenë. O zot, çfarë zonit mire, pas ke gjithë natën të kisha lanë kështu si radio. E pse po don me shku te një shoqe jotja në Vjenë? Po po shkoj dhe me vizitu pak Vjenën. E kur po do me shku? Nëse ma jepni vizën, isha shku valla në korrik. Korrik? Po. Po dhe mirë në korrik se taman që atëherë kryhet mësimi, fakultetet, nxënësat lëshohen, super. E, ma jep indeksin? Për çka bre indeksin? S'kam indeks. Më fal, pasaportën, më fal, më fal. Hmm. Okej. Ehm, Zoj. Po. Kjo është e këqyra, po muj me thonë numrin përmendsh. Mirë, mirë është pasaporta. Kështu, um, çfarë profesioni ki ti? Këngëtare jam. Këngëtare, okej, shumë mirë, a po ma knon një kongë? A pa tjetër duhet a? Nëse do në vizë. Hmm? Në një të Lina Dunit, sa ma të qetë? Cilën? Të Lina Dunit, sa ma të qetë, ma të mirë. Jo, mëre, se s'ngoj unë e këse, jo. Ngon, ngon, hajde, knon. Po jo, jo që s'ngoj, s'ngoj. Okej, çfarë muzike bën pra ti, ose knon? Në i sen ritmike, po? Jo, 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 sot nuk po më duhet kurgjo ritmike, sot bash mirë, po pra kështu, tamam me flajt. A je aplikantja e fundit këtu? Jo, s'jam, pa të plot mas me e para jam. A, e sa është ora? 9.35. Mbramja? Mëngjes, moj Zoj, mëngjes. Zoj, a je, a je mirë? A, ta, a do me ta thirrë ndihmën e shpejt? Jo, veç Basrin thirrma. Kush o bre? Veç thirr Basri. Basri? Basri! Po bu, po shko bu një po tërë shtu pa lidhje, shko bu. Basri po është zotin çelësat e kadetit, ami. Që të dosht? Çelësat e kadetit. Jo, jo, din sa aplikantë është për jashtë. S'jam mirë, po me në gjumë. Ky dad, veç pak, nuk ka kuptim se ka njerëz shumë për jashtë. Hajde të Basri! Qysh bë hajt? Po, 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 mirë që të ka... Kujdes, amoni ta kom se kadetin edhe në gomë ku ta... E, me vizë tash? Veç po, tash e njërë dikush me ty. Edhe pse krejt si zombi, një muti i ki, po, tash e njërë dikush me ty, veç të ratoj që, pej që ty. Rrit, pej të ty. Dadi, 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 dadi. Ti, po i zoti i mua. Prit, që ta vjen dikush. Dati, dati. Prit, prit. Dati, prit. Prit. Kadal, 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 veç po, veç po. A jeni normal? A jeni normal? A keni edukat, a keni kulturë? Shka jeni më ju, ej? A jeni normal, më? A në pikë natës me po zhurmë? A në të ftet gjinja, se në të fteta? Ku Italia që aty? Qeko? A zë se disht me qetë Itali? Po, tak shumë zonës më tani. Le more ti Italin që ka turur jemi tu prit këtu kur gjë s'është tu bu. Një aplikant se keni marrë, çka është puna? Farë femne, e ti që kjo? Po, unë jam. Po, shuj, tak. Ulu, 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 tak. U- Ulu edhe ti. Mos gabo me menu as. As mos gabo me menu, tak. Ti shka u bojsh në kom. Ulu, ulu edhe ti. Zzz, Ti, rri, prit. Ti, mos luj as. Qyre i herë. A njëve që dhe në gjumë jam. Në gjumë. Jam të la, në gjumë jam. Një aplikant kryne bro. Tak! Mirë qëto, fladitu, kope, hec, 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 shuj. Shko bu, shko bu. Nëntor, hajt nëntor, hajt. Hajt se takom, na fjeni nënës unë ty, hajt, hajt. Do me thonë tash kushërit e mi, Valdeti, Ademi, Izedini, Bashkimi, Elezi, Rifati, Gazmendi edhe Migja Afrim. I ki do me thonë të armatos dhe në dhëm, me shati, me kacia, me sakica. Plus, vinë këta tre, Agroni, Ramizi dhe Adnani, lëshohen me kanopat e poshtë, do me thonë këtë pjesën e jugut e ki të mbulume. Bravo bre Banull, bravo be kumlla atëherë, po qështu kom qef me nije? Unë tash vetë nina i sigurt që jugu është i mbështetun. Jo, këtu nuk ki, këtu me motorsharra, me këtë, këtu e ki të mbulume këtë pjesë. Që ajo me rëndësi, që e kom një problem është veriu. Veriu në kom thotë. Ah, Nata zez? Që kjo nata e zezë, sa ti ka që ata shtatë vllazni gjallë. Veriu do t'jetë i jëni. He, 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 qashtu kom qef me nije me më ofru një farë sigurie bre, që ajo bre nata e zez? Veç po na met keq tash këtu kjo pjesa e... Ura. Po, Që une, urën ta siguroj une. Byberi kesh trajtuar. Çka thu ti, nëse i merr këto kullerkat e tua, shkoni i bleni do varë që si shtikla të holla, e te mushni aty komplet urën me shtikla i ktheni mrapsht, që kur t'ka përcen anej, rrk, merr në thu edhe ngulet, trak. Të kryne e ki. po, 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 të kryme e ki, veç tash ti ka po met. Çka po mbulon ti, urë Qyre lishëm ti tuaj. banull knena, nga knena. Unë kom me të met në luginë, rak, këtë pjesë luginës, edhe unë veç e pres. Këtë që keni ju me bo, është me ma trem të knej, deri se të ma shtini ju mu në plus. Trak! Unë kom thajtë të shkoj të Sloven. Ha, qa funksioni? Qa funksioni? Qa? Se na veç punëtori jem këtu, si jem këtu na Qa funksioni? Kujna pe thove ti ty pa puqë. Nalo, nalo veç pak tash. Unë tash, hajde, ja, ja, hajde, nalo këtu. Ja, qa be, qa be. Hajde, e fiku. Edhe se kena pumba vesh, mi shpëtojna. Dal që të pitaftit. Ku në kush në ide? Pajtash idea me pel. Ja, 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 thuje që ato që e pate, që ato të mirën që Ah, ato. ma herët a? Po. Ngoni knena. Ngoni knena. Po t'i mledhëm dokumentat e vjetshit që s'na vyejnë mo. Po t'i mledhëm gazetat. Po të marrëm një shkreps. Po t'i kallëm e po t'ja mushëm mrena tem. Nashta del. Ha? Qa po thu? Ku me gjetë gazeta se? Që? Po të shkoj, po ne? Po t'ja shtitimin, ha? Ju pini fruti, mush në vitamina. Shihemi. Allah i le këtë valdetin kushëri e pota. A, po, kush e ripi babe? Si vlla me pas për të prendë. Po bre krejt na thonë, dreqi e hong. Qa po këshy vlla, shko që s'të rrijet që ku e dera hec. A bre, pse pe bjen vetën që të më thonë gjithë? Mjedra! Po mjelli mjedra komplet. Po, është biznis fitimprurës më beso. Qashtu, qashtu, njëherë investojmë unë edhe ti, pastaj marrim grante nga prodhimi dhe nga prodhimi nxjerrim fitim të pastër. Qashtu, kom lidh kontratë me Sloveni për eksport, po, po normal, e, qashtu. Jo, jo, ide nuk muj me ta kallzu fillimisht, po e kom kokë. Nuk muj as me ta dërgu me email se mujnë me na vjell iden. Normal, normal, qashtu është. U kry, a di qysh, tash me e-banking po ti, me e-banking po t'i boj komplet unë transferat, transferat, qashtu, mane, qysh po thu? Jo, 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 dak, dakord, dakord. Dëgjoj nderuar, gjithë plantacionin mbjellin dhe mjedrat, mirë pafshim. U kry. Majmuna, a di kur ja hillni nëntorit ju? Kur t'i lexoni së paku një mijë tituj librash. Pastaj. Tërë dilë se të ka çu Akademia Shkenca ftesë për një simpozium. Hajde lexoma ftesën. Në zyre e kam. Ani shko merre derisa të kalon qytim. Pa s'po di qysh dreqin me shkru atë letër, edhe mos me diktuaj. Hajt, qysh? Çono bre noni, ja kosha, çono! O, Xhemal, bre, lena të flejmë, bre, se marum, po s'ka ka i ka i mot, o, s'po muj mo. O, te, o lirie bre, hajde bre motra e mo pa ta ble një palet me ars nuk e la. Me ars? Po. Xhemal, me t'ja shti do varekin e me të përvlue, acid me të përvlue. Po, lirie që do mi lind diktatori, që po është zotin kejt për pagjumësi se pas ka pasë edhe Stalini. Ah, i bro, ej, ej, që bre, e bro, biletin e unë një kosha. Qut jam shok sekretar në qut. Që ki vlla shko e bo gepca? Qëve, qëve, qëve! Bro, ka dalë, a je mirë? Hajde ulu. E, mirë, veç pak. Emnin? Lutfi. Lutfi, ngo, dokumentat i ki? Po, që? E, mirë, veç pak. Ama ti qysh tu? E, super, bash e mirë po doket. Gjitha janë, gjitha. Boll mirë. Për ku pa aplikojsh? Për Itali. Për Itali, Po. qyre ti. Ngom, a vish që tu? E ki sistemin gati, ti i fusish krejt në sistem, se ti dish, ti mundesh, ti ja dalish, edhe unë në fund i kontrolloj. Po pse, ku po shkon ti? Unë po shkoj që ty t'ja fus një si gjumë. Veç pak, 15 dakika mos më le më shumë. Au bo, hajde shtu shpejt. Gati i ki. Hajde, hajde Po, shtu, po, veç pak, po, ç'të po, ashtu, hajde, veç hajde pak. në rregull, po, Hajde, po. hajde, hajde. More be, more be, mos me dit, mos me dit me shkru një letër, mu duk që ka shkru Akademia e Shkencave. Po e dhefsha bre shkollën. Kap more shkruje vetë? Pse s'pe shkrun vetë? Pse shkruj se... Po më dhem dora. Që unë e shkruj, ti veç dikton. Le be çfarë shkruni, na dikton ai neve, lene kejt. O, o duhet m'ja gjetë pikën e dobt ti. M'ja gjetë pikën e dobt, këty një herë ka pas parën, tash pare ka bo. S'ka njeri çka i gjon Po, de, e, ka dal, ka dal. Ka dal, ka dal. Ka dal, ka dal. Veç pak se e kom një ide. M'ja therë zemrën fort atij. Hajde. Ka dal, ku më ardhë. Folde? Ti a the hajde, vllaqko. Po e po ta folde me çfarë ideje? Qysh be vllaqko e thu një fjalë hajde, a në fakt je tu e menu një piramida. A më qet mu krejt, e pse po ndërhyn? Pse po ndërhyn pa lidhje? Pse po ndërhyn? Hajt, pse? Tash s'di as çka kesh tu thonë. Po ke tu thonë me ja gjetë femrën e Akilit. O ma qif bota nonën pa qa përmenën e themën. O jo bre po për m'ja shkru mu zemnën e Po tash unë tash a e ndërhyni o Ilirije. Unë nuk po di as me fol aty. O ke tu thonë mu. Mo, veç pak, ka dal, ka dal, se që tash më kujtohet. Që, që është fol pa lidhje them. Kush e përmeni themrën? Pse po fol pa lidhje vllaqko? Ba nervoz. E kom the një ide. A, po, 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 qe, qe, më kujtu. M'ja shkru mu zemrën fort atij Xhemal, shkoj m'ja marrim motrën Gije, se e ka pikë dobt. Edhe e, e, më, e, më, u marrëm këtu, edhe e kërcnojna me to. E çka nëse s'vjen ajo? E atëherë vllaqko e bina me vetë dëshirë, kuptu. Hej, a i pranu more krejt, qysh more me shku me marrë njerën zhag? Jo be pse s'e marrëm zhag? Shkojnë te ajo, folëm me këtë votër Gije. Ajo, jo, Gije. Se qysh thash unë? Ti the Kije me K. E qysh e ka ajo? Gije me G. E ti për ç'ta më përmisove? Mas pari kështë çfarë emni? Po, emrin faktikisht e kam Majlinda. Po nëntori, kur u kon i vogël, s'ka mujt me thonë Majlind, ka thonë Gije, Gije, dhe çikës i ka met Gije. E qysh? E ka emnin Majlinda e thonë Gije, a? Po. Mirë de, ani, që ata që po më përmisoni, po punë e madhe, ani. Ani të nejse, tani? Tani na shkojna, e marrëm këtë mijen edhe... O, jo mije, po gije! O, ta qitë kija në më! Po çka për lidhje? Shkojna këtë motrën e këtij trullonit e marrim, i thojmë qysh jeni a jeni mirë, ai thotë që valla në mi qysh jeni, thëm hajde këtu se e kena një farë pune nëntorin e ka i mrena, ku dreqin qysh me nxjerr, na e marrim një farë tjetër prisht, e ti kemi lujtë se ato artiste që kojnë, si Elizabeta Taylor, i shkojnë lot, kon, kon, edhe nëntori del dikur, au kry, hajt është, hajt, hajt! O, që malo! Qa po bën e lirije ti? E, ti be po luj me djalë të migjës, po ja hall. Ti vllaqko? Qa bën Liri ti? E, ti be po luj me djalë të migjës, po ja halltin. Ti vllaqko? Eci për lesh. Zojush, në rregull janë 165 euro i ki pagesë. Dokumentat krejt janë në rregull. Sot në jonë vjen e merr vizën, pagesën edhe mirupafshin. I faleminderit shumë, shyqyr që hine ti, se më shkoi krejt dita tu prit, edhe në fund, ma në fund kryva punë. 165 euro. Po. E mirë edhe pse ma shtrejt se herën e kalume, po s'ka E po lidhje tani me vizën, rëndësi kryva vizën e punë. merr, nuk është shtrejt për vizë, 165 euro. Mirupafshim, Faleminderit sot një shumë. javë, sot një javë. Mirupafshim. Mirupafshim. Shpia të mira paska. Bac, çu. Çu se unë boll punova. Çu. O bac, çu apo çohesh? Toli! O Toli! Hajde dil jashtë me po kush ka ardhë me të vizitue. Shef, më lër të qetë. Apo? Hajde dil jashtë me po na fijen. Gijen, bre. Gijen. O shef, që motrën ej, më me motrë o shef. Veç pak këtu, veç pak. Shka ka bëhet, be? Shka ka bëhet vaki këtu? Që gi, që gija. Jo me ju, veç pak se jam në ëndër, veç pak. Jam jerm. Kvillu, kvillu basi. Hop! Që gija. Shka po ndodh? Ha? Nëntor dil jashtë. Shef, qe po dal, veç Gijës mos t'i ndodh diçka, morre vesh. O ti, veç pak, e ke për, e ke për atë armë. Mas pari le del nëntori jashtë tani unë e hjeki. Haxhi Basri! Fol nëntor. A je dëshmitar aty? Po nëntor, po. I ndodh diçka Gijës, Idrizi shkon në ajër. Ani mirë, nuk i ndodh kurgjo, po dil ti përjashta, dil përjashta. Veç pak, s'boni bre kësi budallakina. Nëntor, mos i bo naj sen Idrizit. Veç mos t'i ndodh kurgjo Gijës, a morre vesh? O, po bre, po, kurgjo, veç pak, Xhemal, shoh bre armën. Ti njëherë jashtë! A e lshove armën? Po, e ka lshu. Ej, qe, e lshova. Ka dal, ka dal, shef, prit, ka dal, Gije. Haxhi Basri, më fal. Ku ku qyr veshi i Idrizit?